Shënohet një tjetër rast ku në pika doganore me Greqin personat me origjinë çame nuk lejohet të kalojnë kufirin. Ky fenomen ka prekur edhe 80 vjeçaren Shano Hoxha nga Cëriku, e cila do të udhëtonte drejt Greqisë për tek familjarët e saj. Nga pala shqiptare ajo ka marrë miratimin për të kaluar kufirin, ndërsa nga pala greke është penguar vetëm si pasojë origjinës së saj çame. Shano Hoxha tregon për Radio Televizionin Ora News momentet kur ajo është ndaluar nga doganierët. Këtë që më ka bën greku mua, atë që kam qarë rrugës more, sa nuk e merë mandë. Dhëndri sa, mos bën merak se unë do të marrë, më tha mua. Edhe më këthuje në, nuk ka të drejtishë, më tha mua, se e me orgjinë qame. U këthujem, kur u këthujem që bëri atje dhëndri, si tha, më këthujem i tha, po po i tha. Është orgjinë qame i tha. Pa e ka 2 vjetë që ka i kur i tha, ku e banë më në qamërinë ajo i tha. Edhe më këthje u greku, unë isëm pasaj, prap në kapshica, erdhëm në atë, më zuri taksi edhe erdi. Kam qenë para 4 muaj, edhe më kalova shumë mirë, dënjë i lashë 2 ditë, datës 3 muaj, edhe u këtheva, se kam hirë në Greqi, 2 herë. Po këtë radhë më këthje dinë, se si më këthje dinë, se pëse isha qame. Ky është një tjetër rast që dëshmon diskriminimin e vazhdueshëm të komunitetit çam nga shteti grek dhe një tjetër sirena alarmi për aktivizimin e instancave të mbrojtjes së qytetarëve shqiptar në marrëdhënie me shtetet fqinj.